A është feja ambientaliste islami, pyesin disa njerëz. Me lejonit ju tregoj disa porosi profetike dhe vendosini vetë nëse është apo jo islami feja ambientaliste. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam në një hadith njofton se Allahu do ta dënojë dikë që pret një pemë në shkretëtir, ndonse udhëtarët dhe kafshët e përdorin për hije. Ky hadith tregon rëndësinë që feja islame jep ruajtjes së komponentëve të mjedisit dhe të ekuilibrit në natyrë. Gjithashtu profeti alayhi salam inkurajonte mbjelljen e fidanëve duke thënë: "Kush mbjell një fidan, fiton një shpërblim sa herë që ndonjë njeri apo krijesë tjetër e Allahut përfiton prej tij." Si dhe nëse sheh se po bëhet kiameti dhe në dorë tënde ke një fidan, përsëri mbille atë. Ne si musliman, na ndalohet vrasja një qenie të gjallë pa arsye. Profeti alayhis salam ka thënë se nëse dikush e vret një zok ose ndonjë krijesë tjetër më të madhe pa arsye, Allahu do ta pyes atë. Pra Islami shikon secilin prej këtyre komuniteteve natyrore si etnitet të gjallë që meriton respektin tonë. Respekti për kafshët është gjithashtu evident, në faktin se ne duhet të rregohemi të mëshirshëm ndaj të gjithë krijesave të gjalla. Profeti alayhis salam na tregon një ngjarje. Një gruaje të përdalë, thot ai, i janë falur gjunahet, pasi kur ajo pa një qen që po dihaste afër një pusi dhe po vdiste nga etja, e hoqi këpucën me të cilën nxorri ujë për qenin dhe kështu Allahu e fali atë për këtë vepër. Siç e shohim, Islami është shumë më tepër se feja ambientaliste. Ai ka gdhendur në thelbin e vet mirësinë ndaj çdo krijese. Prandaj, mos u ndani nga kjo natyrshmëri.